ditë sepse policia e Lushnjës ka nisur hetimet mbi rrethanat e vdekjes së 38 vjeçarit Betim Kastrati. Një ngjarje e mbushur me mister në fakt. Familjarët dhe kolegët e shoferit të drejtorit të portit të Durrësit nuk pranojnë që ai të kishte shenja depresioni, ndërsa rrethanat që ende mbeten të pazbuluara ngren pikpyetje rreth faktit që ai të jetë vetvrar në makinë. Unë do të lidhem tani me kolegun Ervis Kuçi për të mësuar më tepër rreth këtyre fakteve. Ervis, përshëndetje, çfarë është informacioni i ri fillimisht? Përshëndetje, atëherë informacioni më i fundit që kemi arritur të marrim është fakti që 38 vjeçari Betim Kastrati ka udhëtuar drejt fierit përpara se të ndodhte edhe ngjarja në fjalë në një tentativë për të biseduar me punatën e tij, një shpresë kjo për të rregulluar edhe marrëdhëniet me bashkëshorten me cilën ishte në proces divorci dhe që jetonin në dy banesa të ndryshme, të ndarë nga njëri tjetri. Burime pranë grupit hetimor, kanë qërë me dje se 38 vjeçari nuk ka mundur do të takonte motën e bashkëshortes për të rregulluar edhe marrëdhëniet me gruan e cilën kishin edhe dy fëmijë të mbetur. Mësohet se marrëdhënia mes çiftit gjatë kohëve të fundit ka qenë e acaruar. Madje bashkëshortja ishte pajisur vetëm pak kohë më parë edhe me urdhër mbrojtje. Pas ngjarjes, ashtu si kundër deklaruat edhe ju, familjarë dhe miqtë 38 vjeçarit kanë reaguar duke u shprehur se pra, Ervis, vetëm kjo është pista në të cilën dyshohet? A ka një pistë tjetër që policia po sheh? Aktualisht edhe pse u deklarua si vetvrasje nga ana e policisë është duke u punuar për sa i përket edhe një piste tjetër, ajo që mund tjetë edhe shtyrja drejt vetvrasjes së 38 vjeçarit dhe rrethanat që mund ta kençuar atë drejt këti akti, por është gjithsesi një ndër pistat më kryesore që është duke u punuar nga ana e Bluve, pasi dhe nga ana e grupit hetimor, pasi kjo është bazuar edhe në faktin se 38 vjeçari ka qenë një tip i qetë dhe si gardist ka qenë i mirë trajnuar për të përballuar edhe situata të vështira, ka qenë një tip i fort dhe çka i bën të mendoj që nuk mund të kryente vetvrasje në kushte depresive, aq më tepër që në fillim... Ervis, unë do të pyes më tepër dhe më konkretisht se cilat janë rrethanat që të bën të dyshosh. Duke pa